Fakti që të akuzuarit kanë qenë në burg, janë në paraburgim këtu në Hagë për më shumë se sa 5 vite, dhe fakti që ato janë dorëzuar vullnetarisht dhe fakti që janë mbajtur të ndaluar për kaq shumë gjatë më shqetëson, mendoj që lidhet me politikën dhe me shtetin e së drejtën. Dhe mua më shqetëson fakti që dikush të jetë i paraburgosur për 5 vite përpara se sa të fillojë të ndiqet penalisht një çështje penale, ndërkohë që këta persona kanë dhënë vullnetarisht, janë dorëzuar vullnetarisht dhe kanë qenë shumë bashkëpunues me gjykatën. Kështu që në rastin e të akuzuarit në fjalë, nuk e kuptoj fare sepse është dashur që të qëndroj në burg për 5 vite. Unë për veten time nuk e shikoj këtë si shtet të së drejtës ose sundim të ligjit që shpresoja që të krijohej nga sistemi ndërkombëtar, ose të paktën pa diskutim sekretarja Albright nuk ka pasur këtë lloj drejtësie në mendje kur ka iniciuar krijimin e ish tribunalit të Hagës kundër Jugosllavisë ose atë të Ruandës. Kështu që mua kjo më është dukur vetëm thjesht si një fajësim kolektiv për shkak të faktit se i akuzuari ka qenë udhëheqësi i UÇK-s. Duke qenë se i kam parë nga afër liderët e UÇK-s nëpër male, nëpër bjeshkë, dhe mendoj që asnjë person tjetër jashtë UÇK-s e ka pasur këtë mundësi, duke pasur një ide të mirë të funksionimit të UÇK-s, unë për 3 ditë me radhë kam parë nga afër se si janë sjellë ata, se kush ishte përgjegjës, kush ishte komandanti, kush ishte mbështetës, duke pasur këtë lloj njohurie dhe duke ditur se si kanë qenë zhvillimet, unë vërtet mendoj që kjo ka qenë e gabuar. Kjo nuk është drejtësi.